lutje për të hapur dyert. Jezus faleminderit, ti ai që i ke hapur dyert e jetëve tona. Ti ai që i ke hapur dyert e qiellit, që ne të afrohemi me Atin. Ti je dera Zot dhe nga ty ne kemi kaluar. Faleminderit Zot për jetën e përjetshme. Faleminderit që ti ke hapur çdo dyer në jetën tona. Faleminderit Zot, i mishen që askush nuk mund të mbyll atë që ti e ke hapur. Faleminderit Zot që ashtu si Jozefit, ti e ja hape dyrët zoti mi shenjë, që të gjente favor të këpot i fari. Ja ti e hape dyrët zot që të gjente favore të kretari burgut. Ti e ja hape favore zot që të gjente, ti e ja hape dyrët zot që të gjente favore të kë uh, faraoni. Ti e ja hape dyrët zot që kudo që ai shkelte të bëheshe plani jot. Ishe ti që i hape dyrët dhe je ti që i hape dyrët zot. Falemi zot. Je ti që jape dyert Jakobit. Ti zot i mishenjt i sole gjërat në jetën e ti. Ti i hape rrugën e dur që ai i të arinte të klabano. Ti i hape rrugët zot të bekimeve financiare të ti. Ti i hape rrugët zot që dele të bënim pikërisht dele lara lara zot, sepse ti i hape rrugët e bekimeve të ti. Falemi nderit zot që ti i hape dyertë, ashtu si që ja hape Abrahamit sot. Ti i the që të vej në vëndin e, e farisejnve, të, në vëndin e ja, kananejnve, jo të farisejnve zot, por të kananejnë, dhe ti i the që këtu i ke hapur rrugët që a ja i ta merte atë vënd, dhe ti a dhe zot, faleminderit zot, që ti e zot i që hapë dyërt, ti o zot i mishenjt, e që fskarën si se qëfar armiku kërkon të vari në rrugët tona. Ska rëndësi se qëfar gurësh a i kërkon të vari të nga pengoj udhën. por ti përëndia a i që sheshon malet. Ti a i o zoti mishen që në angrej në nivele të reja. Ti a i që hapë rrugë të reja në mendjet tona. Ti o zoti mishen do të hapë shrug që ne të kuptojmë fjallën tënde. Ti do të sjellësh vizionet të reja zot kur ne lexojmë fjalën tënde ti të do, do të hapësh rrugë shpirtërore të mëdhaja që ne do të mendojmë ndryshe nga ç'ka kemi menduar tani, sepse ti do të hapësh rrugën e kuptimit. Ti o Zoti im i shenjtë, do të bësh që në jetën time të hapen ato rrugë që ti do dhe që i ligu të mos ti bllokoj. Ti ke plane perëndi, ti ke plane dhe plane jo do të realizohet. Faleminderit Zot që të gjitha të gjitha dyert e thesareve të fshehura shpirtërore do të hapen dhe ne do të futemi për të marrë vizionet e reja. Ne do të futemi për të marrë o Zoti më shej zbulesat e reja. Halleluja. Po Zot, tek Isaia 44 është shkruar që thesaret e fshehura në vendet të fshehta ti do të na i japësh. Dhe ti do t'i hapësh rrugët Zot që ne ti marrim ti je zoti. Ti bën o zot që të tjerë ti mbledhin dhe ne ti marim. Sepse ti a i që nga të regon uh, portën e duor. Haleluja, falim dhe i zot që ti do t'ja hapër si vjetë të gjitha rrugët që ne të kemi punët e duora, që, që ne të kemi finansat e duora. Ti do t'i hapësh rrugët sot, që ne të mbyllim, ti do të mbyllësh uh, zot portat e borxheve, portat e pakicës, portat e sklavëris, ti do t'i mbyllër sot dhe do të hapësh portat e thesareve të fsheura. Ti do të dhurosh pun me lekë më të bekuara. Ti do të hapësh thesaret të zot, ku ne do të marim dhe do të kemi rezerva. Ti do të bekosh magjen ton dhe shportat tona a zot. Dhe ne jo vetëm që do të marim plot, por dhe do të lem rezerv. Falem inderit zot, që ti do të na ja për zbulesa të reja. Zbulesa të reja zoti mi shenjt në adhurim. Zbulesa të reja në ndryshimin ton. Zbulesa të reja zot për t'i dhe në form karakterit ton. Zbulesa të reja zot për të zgjeruar teritoret e zëmrave tona. Ti do të në hapësh plane të reja dhe dyër të planeve të reja. Ato që vinë prej teje zot dhe ne të falenderojmë zot. Ti je zoti që a hapë rukë të reja për ne dhe ne do të ecim në to. Ne të falenderojmë Zot, që ti rukë të reja hapë për fëmijët të ti do të hapë është rukë të reja për fëmijët të për studimet e tyre, për lartësine e tyre, dhe ne imbyllim të gjitha portat Zot, ku janë malkimet që janë thëmë për ta. Fjalët që ne kemi thënë si prindër kundër fëmijëve tan, fjalët që kanë thënë njerëzit e tjerë kundër fëmijëve tan, Sto mendimi ngritur në mendjet e fëmijëve tan, ne i mbyllim sot në emrin e Jezus Krishtit në dhomat që nuk kanë më fuqi të ndjekin fëmijët tan. Ne i mbyllim Zot frymën e prapambetjes, të ignorancës, të, të vetë vetkënaqësisë, të krenarisë, të rebelimit. Ne i mbyllim sot o Zot në portat që të mos hapen më kur dhe mos të ndjekin më kur fëmijët tan dhe ti zoti i që i hapë portat dhe ti do të bekosh fëmijët tanë me një mendje të re, me një mendje guzimtare, me një mendje që ka frikën imrin tanë me një mendje që të do ty, me një mendje që të respekton ty. Ti do të hapësh dyert e zëmrave zot dhe fëmijët tanë do të duan, respektojnë dhe ndjekin ty. Ti do të hapësh rrugët zot që ata do të ndjekin rrugën tënde. Ata do të eci në hapat e tu zot i mishit. Ne hapim sot këto rrugë në emrin e Jezusit dhe rrugët e prosperit shëndetit, të bekimit, të shëndetit, të fitoreve në emrin e Jezus Krishti do të hapen për fëmija ta në emrin e Jezusit. Le të hapen portat e gëzimit, portat e knajqësis, portat e shërbesës në emrin e Jezusit. Le të hapet tani porta Zot dhe ne dhe familjet tona do të shërbejmë ty. Ne dhe bashkëshortë tan, bashkëshortët tan, bashkëshortet e vëllezërit mi do të shërbejmë ty Zot. Portat janë të hapura, rrugët janë të hapura Zot dhe ky vit do të jetë viti i portave të hapura, viti i portave të unitetit. Të gjitha portat ku ishte rrëmuja, ku është konfuzioni, ku është sherrri, ku është paditja, ne i mbyllim sot në emrin e Jezustit dhe kurrë më nuk do të na sepse ky vit, viti 2024 është viti i portave të hapura unitetit, bashkëpunimit, viti i zgjatjes dhe i bashkimit të duarve, viti i fillimit të rrugëve të përbashkëta, viti i unitetit në udhëheqje në trupin e Krishtit Zot dhe populli jot Perëndi do të gjej rrugën tënde. është viti i portave të hapura për popullin shqip folës që do të njohin zërin e Krishtit. Do ta ndjekin ata dhe do ta shër, do të shërbejnë atij. Dhe të gjithë shqip folësit në këtë vit do të tharasin Zoti është bariu im, Jezusi Krishti është bariu jon dhe asgjë do të na mungoj, sepse sot në emrin e Jezus Krishtit ne i hapim këto porta. Portën e Jezus Krishtit në zëmrat e gjithë shqipë folësve dhe qëto shtupje shqipë folëse. Në emrin e Jezusit, amen dhe askus nuk mund të mbyllë atë të që ti, Jezus, e ke hapur. Në emrin e Jezusit, amen.